Unë djeva si huaj brënda kësaj qëndra. Nuk gjeta hapsirën ku mund të bëja pyetje hapur, ku mund të merja shërbime miqësore ndaj të rinjve, ose të merja material informues të hartuara për ne. Ku do i marrin të rinjt shërbime shëndetësore si pas nevojave të tyre? Ku do të marrin përgjigje pyetjet tona për një shëndet më të mirë?